A jena gati? Ali, Bekim, a jena gati? Regjia, apo fillojmë me podcastin, inshallah. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Bekim Laçi, gazetari i mirënjohur, mirë se erdhe. Selam aleikum. Aleikum selam. Faleminderit për epitetin. Me të moj men. Qish kërë jam konë në një vogël ti ishe gazetarit të TVR, e moj men. Shumë vite janë këta, ha? Po. 20-30 vite, po. Ma kujtove atë periud, po ka qenë periud interesante, po. Në atë kohë kom qenë moderator. Po, dhe po. Atër s'kom pas lidhje me gazetarinë e mësova në radio. Po, në Radio Shkupi, ja? Në Radio Shkupi, po, kur erdha. Edhe unë fakt hyna në redaksinë e kulturës në radio. Edhe po në atë periud radio kish munges të gazetarëve që shkojnë në teren. Sepse kapi një pleade gazetarëve para pensionit, ishte ajo pleada e artë e Radio Shkupit gazetarëve të vjetër. Edhe pastaj më qunë teren. Bikim tha shko, tha me një ngjarje edhe e bana. Si pas aftësive dhe mundësive të mija. Po nuk ka qenë një raport i mirë, po fati jem që e nxuna një periudh, një plead të artë Radio Shkupit gazetarëve të vjetër, me përvoj. Edhe ata më mësu nga gazetarin. A unë të maj ti men, si fëmi kur isha, 15-16 veçar qështu, të shfercerat, një konë bashkë me Lalin edhe Artanin atër një konë në fillim. Themeluze, po. Themeluze, për pja të retë maj me. Si të qoftë në ndërkohë, kur për e shoh, në ndërkohë, mas disa vite, kur për e shoh bej ka në xhami një pash, në për Mustafa pash, në për Asip. Si filloj namazit e ti? Kur fillove kështu mu lidh për xhamien e për namazin e? Kështu, sebeb do shokët mi, unë në periudën prej vitit 99 të 2005, unë kom jetu në Prishtinë. Po e di. Po, edhe kom pas disa shokë që kanë qenë luftar këto, në Maqedoni, luftën, konfliktin në Maqedoni, edhe pastaj ata erdhën në Prishtinë edhe prishin atë periudhën e amnestisë, mu shpall në parlament këto amnestia, që ata me mujtë mu këthy në Shkopë. Edhe kanë qenë disa djemë atë tonë kanë pas qëndru në banesë, janë një muj, edhe ata fillun me davetën e tyne. Po, i qmaj që i respektoj, që unë me bindje kom qenë gjithmonë liberal. Nuk kom pas paragjykime, në kuptimin nuk kom pas paragjykime sepse kom respektu se cilin njeri për bindjet e veta që. Në qartë. Se feja për mu ka qenë diçka, mos thon primitive, po diçka që nuk i takon njerëzve urban, nuk ka për qytetar, për frajera, ki parasysh. Ama kom qenë liberal me bindje dhe i kom respektu, i kom qumë. Po gjitha i davet i tyne u kanë emocion për mu. Emocion, thjesht. Sepse ata kur u kthyn, ai emocion ma harrot. Kalon diçka tjetër. E njëni prej tyne, është bërë paramet. Allah e shpërblet me xhenet. Amin. Edhe më pa dhënë një libër mrekulli shkencore në Kur'an. Edhe në atë libër, unë të thash pak më herët se feja për mu ka qenë diçka që i takon njerëzve pak më të prapambetur. Kuptimin. E qartë. Po. Ne jemi konë një disa djemë urbanista, qytetar, edhe feja nuk ka për neve. Zgradali. Zgradali, zgradali. Edhe mas nej, kur i pash argumentet të libri Mrekulli shkencore në Kur'an. Mrekulli shkencore në Kur'an, konë shkaku. Po, shkaku, po. Aty shambull për punën e përzirjes 2 detnave, bashkimit 2 detnave që ujë nuk përzijet, ku thëtë Allah në Kur'an, ne edhe malet i bom shtylla, ajeti kuranor që thot, pastaj shkenca ka zbulu se malet atë sa shtrijen mbi sipërfaqe tokës, ashtu shtrijen edhe nën sipërfaqe tokës, mi bajt stabil malet, kodrat, edhe ato e kanë një farforme të shtyllës, edhe shumë argumente tjera kanë atë libër. Edhe aty ajo ka qenë ajo pika kthes e imja që domethënë edhe autori e përmend, thot si ka mund një njeri i paditur para 1400 viteve me ditë gjona të cilat shkenca i zbulon në shekullin 20. Edhe këtu ka qenë ai momenti që bekim që janë argumentet shkencore, ti e i tillë që e llogarit veten tash dialogu me vetveten, apo? Po, ti e njeri i mëshëm, e llogarit veten që e intelektual, ku e di ça, i mëshëm,
me racio të shëndosh, që ku i ke argumentet. Edhe para argumenteve S'ka mohabet. Jo, nuk ka mohabet. Alhamdulillah. Bekim, ti je aktiv në rrjete sociale, në Facebook, sen munosh atë lifestyle-in tanë me shpërnda, me na eduku neve, shikuzve, frencave to, tonë, sidomos me biciklën, ki mo një revolucion mu me tonë me biciklën. Edhe jep mendime, do me thonë, në rreth ngjarjeve që ndodhin tek ne në Ballkan, etj. Unë i kum zgjedh një 11 mendime tuaja që i ki dhonë... Qëre fillim, unë nuk e llogaris veten opinionist. Unë këtë nuk e bëj që me ndiku të njerëz me ndaj me ato. Unë shkruaj ato që e mendoj. Detyra e secili prej nesh është me dhënë mendim. E me që kemi një mundësi. Pse jo? Pse jo? Është. Ti e ke dhënë mendime, unë du me zgjeruar më shumë atë mendimin. Edhe kështu që i kum zgjedh një 11 pika. E du mi diskutu. Atëherë shkena me mendimin e parë, statusin e parë që e ke postu. Kështu. Inshallah mbaj mend se djatë ndodhe dhe ty. E shen e lexon një status që e ke shkruajtur para 5 vjetëve. Edhe thu, çka kum dash me tha. Sepse kjo është edhe nga staria, dhe në aspekti kohor. Haron gjallet. Jo, aspekti kohor është ajo që e bën lajmin relevant. Nuk i aspekt kohor, nuk i edhe lajm. E ta është ti ndalish me nosh para 5 viteve, çak ndash me. Inshallah më me. Jo, këtë janë pak më të freskët, kanë me të kujtu. Kështu ke shkru. Dua Lipa shkarkon nga detyra menaxherin e saj sepse kishte bën një fushat të ndytë kundër një bendi pro-palestines. Po e mbaj mend këtë. Po. E po normal, qëre, Dua Lipa mbahet dihet botërisht për qëndrimet e saj pro Palestinës, po. Edhe normal, edhe unë e kisha shkarku një menaxher timin i cili punon prapa shpinës tem edhe i cënon ato bindjet e mia personale. Po. Bashkëpunimi mes njerëzve bëhet me që kanë mendime, qëndrime të njëjta për një çështje. Ky është bashkëpunimi. Interesi i bashkon njerëzit. Nëse unë ti nuk kemi interes për bashkët, sepse interes nuk është veç parja. Absolutisht. Interes është edhe biseda. Unë e ti mujna me bisedu për film. Do më thonë filmin e kemi interes. Edhe mujna me bashkëpunu. Nuk kemi interes për bashkët, ne nuk takomi. Shumë e thjeshtë. Është interesant që i Dua Lipa për krajën ndaj Palestinës e edhe pse u ka zhvilluar perëndim edhe se e di, kjo është pak çudi për kosovarët, nuk po duam i do kosovarët edhe në vetin e kosovar, po cilët e di hezitojnë me folë për Palestinën, e di ka daleve se këto s'ban shtash me marr nëjnat perëndimit anë këni. Po jo, më shumë që po folin për Palestinë janë perëndimor, që po ndodhin në Spanjë, Itali, në Spanjë, Itali, në Francë, në Angli. Ata janë perëndimor. Po valla. Ma shumë ti jo musliman janë e kanë ngritë zonin, po flas për protesta. Ata, di pse, ata e bëjnë sepse ata e kanë bindje, ata demokracinë, e lirit dhe drejtat themelore të njerëzit, për ata janë bindje edhe aty nuk ka kompromis. Nuk durojnë pa drejtësi. Po, nuk durojnë pa drejtësi. Çka jam të thon, më fal që po ndërprej. Hoxha Bekiri ka thënë një hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kish pas thon, hadith kjo. Romakët janë një popull të cilët nuk e durojnë pa drejtësinë ndaj mbretërit të vet. Domethënë i ka lavdru evropianët e sodit pejgamberi për çkit sifat, për çkit, domethënë që nuk e durojnë pa drejtësinë. Po ne nuk guxojna, sidomos ne shqiptarët, me shfaq standarde dyfishta, sepse ne kemi përjetu atë që e përjeton populli në Gaza. Sidomos ne. Po. Edhe shumë çudi se shembull në Gaza jetojnë edhe të krishterë në Palestinë. Edhe ata janë viktima të sionizmit. Nuk janë vetëm muslimanë. Edhe ne kur e mbështesim popullin e Ukrainës, unë kum bë për tërë të vëllin, kum bë storje, unë jam angazhu nëpërmjet tërë të vëllit, që kum bë një kronik, është një YouTube njerëzit mund me pa, që refugjatët ukrainës që janë më qëni, me pas drejt të punës. Sepse ata kur erdhën këtu, unë kum bisedu me Ukrainës. Ata më thanë, ne kemi arë këtu në Maqedoni, ne nuk e dim ku do të përfundon lufta. Ne nuk dëshirojmë mëshirë, ne nuk dëshirojmë sadaka,
në E kuptimin. qartë. Nuk dëshirojmë të bëhemi bare juaja. Po, dëshirojmë të punojmë. Ne dojmë drejta me na mundsu shteti me punu. Edhe pa ta shku me zëvendësministrin e punës dhe politikës sociale, pa ta bisedu. Tash nuk e di çka ka ndodhur më tutje, po Domethënë e ke zhvillu këtë temë. Po. Domethënë nuk gëzojmë me pas standarde dyfishta me na Dyfishta. udhim Palestina, me na udhim të Ukraina, mëse me na udhim Palestina. Ke parasysh? Po. Sepse drejtat janë universale. E qartë. Nuk përkufizohen me etni, me fe, me territor. Dhe kjo është pojente se Kena mu këthi prapë të Palestina, shkojmë shtesh me një postim që shumë ka pëlqi, ja? Jo. Apo? Aha. Kështu ki shkru. Moderatorët televiziv që e ftojnë Nazin nga grupi Aurora në emision janë idiot të papar. Janë njerëz moralisht të prishur. Me ftu në emision dikët që ka probleme psiqike, veç për shikueshmëri, duhesh me qenë një njeri me probleme shpirtërore. Edhe ata që tallen në llogaritë e tij duhet të rishikojnë veten. po sa i mirë duhesh me qenë ti në shpirt me përfitu nga fatkeqësia e dikujt. Sepse Të lumt po, mendoj, nuk duhesh me qenë ekspert, për me dallu. nuk duhesh me qenë as psikolog, as psikiatër me dallu se ky njeri Ka probleme, ishte njëri shpirtërore, këtin ose- atë e po, që ka po. probleme psiqike. E tash ti me përfitu nga fatkeqësia e tij, domthon, qëra moderatorët nuk përfitojnë veç nga rasti i këtij. Moderatorët e disa emisioneve kjo lufta për klikime është e paskrupullt. Ata janë shumë të mëshëm moderatorët. Nuk hatin kush klikimi, kush populariteti. Prandaj e ftojnë edhe një hoç. Qelin tema feja kombi. Po, ata nuk lodhen për ato tema që i trajtojnë. Ato temat nuk ju interesojnë. Aty në Shikueshmëria. Shikueshmëria. Edhe aty pse ai ty të nënçmon ose të ngrit, ai nuk e bën se ka dëshirë me të ngrit ose me të nënçmon. Ati në fund ditës i interesojnë veç klikimet edhe viewsat. Do të shmëkon njeri i prisht, seriozisht. Mendoj nuk kam definicion tjetër për kufizim tjetër. Beko, këshire. Jo vish Nazi nga Aurora. Ka dhe plot raste tjera. Për shembull ajo Lindi, si e pat me emrin ajo këngëtarka që i bëj ke show ajo, edhe ajo me probleme psiqike. Linda Morina, kupton. Ajo u shif që ka probleme psiqike. Gazetarët, mediat me të madhe të marrë tallmi me të, që përfitojnë nga shikueshmëri. Pastaj mos t'ja përmend një njëri i Shkupit, apo kupton se tut na më ja përmend emrin se mos do të më mushë Facebookin me video montazha për mua. Edhe ai një ish hoç, edhe atë e thrasin. Ai as kompetent, ai shifet në ftyrë që ka probleme psiqike, apo kupton. Etjere. Mirë po, fatkeqësisht jo vetëm në media, po edhe në art ndonjëherë. Shembull Belbzon, aktori shqiptar, apo kupton. Ban show me belbzimin. Kjo është sipas mendimit tim nuk kanë rregull kjo. Të marrë se kena ne njerëz që belbzojnë, kanë lindur, janë çasi sprove, edhe nije të keq. Ai ban humor me belbzimin. Apo kupton? Kjo bulizim be? Kjo bulizim. Hajde të gjejmë aty në Hollywood dikush që ban show me belbzim. S'ka. Jo. Ose të gjejmë edhe një me të meta psiqike që e ka thirr në Light Night show. Ka plot show në Amerikë. Gjejmë edhe një që e ka thirr dikush me të meta psiqike sigur të ne Po çka ata bën. nuk guxojnë me thirr, se ata qytetarët i kanë të vetëdijshëm dhe i kanë të edukuar që ata qytetarë nesër, E qartë. ata qytetarë nesër të bombardojnë. Vallahi pa e bombardojnë. Ndoshta edhe e denoncojnë edhe në gjykatë, Po. që ka shkel drejta themelore të njeriut. Në Europë, në Amerikë, marrë me në televizione, nuk mundesh me pa person i cili ka problem psiqik i cili merr pjesë në emision. Te ne shkojnë mbledhim veç Po, për shikueshmëri. Ana këtë thirremi në perëndimin, e marrim si model Çfarë çfarë është Ne ironia? jemi kontradiktor me vetveten. Wallahi billah po. Katastrofë është kjo. E shumë pëlqej postimi jot edhe kritikën që e ki bën, kjo duhet më marr parasysh vallahi. Duhet më bëjë madhe. Leni njerëzit në Me problemet e kjo nuk vet. është hera e parë që i ftojnë, domethënë këtë djalin në Disa herë. vazhdimsi e thirrën. Si, po. Edhe më duket i kanë do tema kujdestare, edhe. Sa s'kan që me ba sot, mbledhen, qa kena me trajtu këtë javë? Nuk kemi që me trajtu. Hajtë është pëthirim këtë djalin, ose pëthirim në hoqë. Edhe janë do tema që unë thash pak më herët. Shembull, trajtojnë tema që nuk janë aktuale.
Sepse nga sëri është rregull, aspekti kohor, por nuk e ki aspektin kohor, diçka që ka ndodhur para një javë, sot nuk është lajm. E më kujtohet para një kohë të shkurt, e pa të thirr një hoxh në emision të Egjiptit, duket ke i Egjiptit, ase di ka. Po. Edhe ai filloi me i trajtu do tema, Jeta gjara, po e di. po, që nuk janë ama fare aktuale për momentin. Po. Edhe Nxiti. i riaktualizon. Pse? Qa ka ndodhë diçka konkrete që ti trajton këto tema? Kur gjë konkrete? Nëse ka qenë debat kjo para 2-3 viteve, o te kalu. Pse e rikëthen atë debat kur në hapësirat publike nuk është teme diskutimit? E qartë. No, këto janë tendence që du të minuhat. Po. Edhe këto nuk marrën sësht. Shumë e vërtet. Shkoj me postimin e radhës. Këtu e ki lavdu Edi Ramën për një çështje. E ki lavdu në disa... Unë Edi Ramën e lëvdoj gjithë. Po, për një çështje interesante. Të lumt kryeministër për kantierin e muzejit hebraik shqiptar në Vlorë. Ti dëshmojmë botës si muslimanët shqiptar shpëtuan hebrejt në vitet e errta të Holokaustit. Sot bota po dëshmon se si pikërisht ata të shpëtuar ushtrojnë gjenocid mbi popullin palestinez në Gaza, duke vrarë 10.000 fëmijë. Hebrejt psuan keq nga Hitleri, Holokaust. Një ndër popujt e vetëm i na kanë ne shqiptar se e kena pas gjithmonë zemrën e mirë. I kena ndihmu. I kanë ndihmu edhe brenda natës hebrejt i kanë shndruar në shqiptar. Po. Edhe kur i kanë përndjek nacistët, ata nuk e kanë ditë që janë hebrej. Pse? Se besa e shqiptarit i kanë mbrojtë, i ka paraqisë si shqiptar këta. Edhe kanë qenë mbrojtur. Këto e dinë, domethënë këtë botë e din këtë fakt. Edhe kjo shembull shumë i mirë se ne përkundër krejt asaj që ju e bëni sot, ne ju kemi ndihmu gjatë luftës dytë botërore. Kur krejt bote ju ka përndjek edhe ka dashur me shfarros. Edhe kjo shembull shumë i mirë që ka bërë Edi Rama. Për kujtimore. Sepse qëre, ata vërtet kanë qenë persekutum. Po. Folmi ka dëllë shpirti. Ata kanë përjetu Holokaust, Po. tortura, zhdukje masive, vrasje, mendoj. Sa poni kanë bo? Po. Edhe fatkeqësisht kanë përjetu torturat të papame, të rjetër. Po, pse i njëjti popull, tash i njëjti popull, nuk janë të njëjtit njerëz, janë pasardhës të tyre, po nuk është e drejtë. Prandaj por i kthejnë atë ajo në fillim që e biseduam unë atë për neve shqiptarët. Ne një popull që kemi përjetu vrasje, masakra, përdhunime. Nuk është e drejtë që ne ta përsërisim të njëjtën mbi një popull tjetër. Ne është absurde, e pa imagjinueshme. Prandaj edhe ne si popull, si shqiptar, solidarizohemi me popujt që vujnë njëjë sikur na. Epse palestinës shumë se ne. Shumë. Këshire, kur ndodhi kriza e refugjatëve sirian, në Gjevgjeli, shoqatat Shkupit, plot, Nuni, etj, pa të ndalë me ndihmu. Po. Atë kujtohet. Edhe shumë pak kishmi përkraj nga mediat shqiptare, shikoni këtë të ndihmuan e këni. Thasha, s'panë Allah, po mirëve qëto seriant, mas 100 vetëve, nëse bëhon të fortë, sikur hebrejt të cilët janë momentalisht fort, mirë po para 100 vetëve kanë qenë dopt edhe në Holokaust, edhe ne shqiptarë duke i ndihmu, apo kupton ko është? Po, e qartë. Qëto problemit e ne biç këshirmi, se e di gjithmonë këto gazetarët, ne vu kena shpëtu. Po, se s'po folë qëta është për... Ame ne, na të freskëtave kena torturat, s'ka ndodhë mati para 20 vjetëve. 25 vjetë ka ndodhë kjo. Na la kemi edhe njerë që kanë përjetu torturat, njerë që e kanë up djalin, nanën, babën. Ki parasysh, edhe një popull i tillë mos mund solidarizu me Palestinë është paradoks, është absurd, është largmenje, sa den. E për shto këto që ka bëjë Edi Rama, so Edi Rama ne lëvdoj gjithë. Dhe unë kom qenë në Tiranë për herë të parë vitin 1990, kur Edi Rama ishte kryetari i Tiranës, edhe kom pa revolucionin që përbën në Tiranë me shemje ndërtesave të paligjshme sa edhe. Edhe e ka shndruar Tiranë. Meriton respekt. Po, meriton respekt. E tash kthehemi pak te
autokritika. Parashtron pyetje Bekim Laçi në postim thot, a është morali fetar një utopi? Ka të shumë xhami, ligjërata javore me bollok, xhami të stërmbushura në xhumo, politikanë dhe figura tjera publike që flasin me diskurs fetar, ndërkohë që përditshmëria jonë është kaotike. Revolt me vend. Po. Mendoj, sidomos në qajrë ka shumë xhami. Shoqërgjana, po. Alhamdulillah. Po. Edhe derse pithanë njërë dilën kena derse. Plot. Po, realiteti flet ndryshe. Realiteti flet se ne lagjët tona i kena me bërllok. Realiteti flet se ne nuk kujdesemi kur e parkojmë kjerën. E blokojmë trotuarin. A mundet me kalu një person që ka invaliditet dhe lëviz me karocë? Nuk kemi sens kur e parkojmë veturën se këtu mund me kalu najnan, me bebe, me karocë. Ne nuk kemi sens, nuk e vrojmë mendjen që kur e ndalim veturën një apash me ble dëner, ne shkaktojmë kolon të erin më vrofk. Shkaktojmë kolona shkakton stres, shkakton nervozizëm. Të veç ndalu një dit, edhe këshyre mas ja apashës, ku përfundon ai kalablaki, ai trafiku, edhe fillon pak trafiku mu liru. Që shkoj njerëzit full gas. Pse? Pse ka stres, ka nervoz, ka mleft akumulum. S'ka sabër. Po, s'ka sabër. Ai kur e kalon atë kalabllakin e madh, ai shkel. Pse? Kjo flet se ai njeri përjeton stres, përjeton mlef, pi kolonës, pi trafikut. Pse? Pse dikush është dalë me ble hamburger ose dëner. Domthon, na kur bëjmë diçka, nuk bëjmë llogari për tjetrin. Ne kur jetojmë katin e dytë, nuk bëjmë llogari, ai bëjmë zhurmë te ai poshtë. Ai pengon katit parë. Katit parë, po. Ka shumë gjana mu që më pengojmë, që më irritojnë, edhe për që të thash edhe në status. A nuk prekin këto ligjerata, a nuk prekin këto... Pse po shkojmë xhami më falë? E ke po për gjuma, hajde vakte tjera. Ama gjuma ndush më shkova po pa tjetër në xhami. Po. Që shkojmë shpejt me mri gjuman. Po nëse ti nuk përfiton për gjumas, u dhe qapu në jote, pse për shkojmë më falë? Allah nuk ka në zërë për namazin tënë? Po, Allah. As nuk e ngrit, as nuk e përshtërson nëse shkon, nëse nuk shkon xhami. Apo? A që thotë Allah në kërë? Fali namazin se të larkon nga çmtuarët. Cilat janë çmtuarët? Çto vepra që i bën? Nuk ka e shëmtuar veç ke pi alkohola, dhe nëse ke shku në bastore ose në kazino. Ato i bën dom vetit, ama qa me domin kolektiv që për shkakton? Janë ka shumë gjana që më irritojnë tash. Këtë që i të e thonë... Ne, këshire, nuk jam edhe një për sosër, atë nësë më thonë që unë jam tash me laqë edhe na po bisedojmë, se unë jam i mirë, jo krejt nuk bëni. Po këta në tema që duhet mi diskutu bashkërisht. Mu diskutu. Sepse ne nuk këshillojme me zvete, qa kemi bërë. Këtë që ka i të e thonë ti, Hoxh Muharrem Ismaili e tha në hudbe, edhe bon një hudbe atë shumë bëm kur ndodhën do vrasë. Po, të madhe, po. Edhe media në Macedone kanë transmetu shumë. Po. Edhe kun pa komentet e jo muslimanëve. Po. S'kish media Macedone që e kanë thirë, apo pse s'po ndikon dersi, pse s'po ndikon hudbja, ketë kini on xhamia, po vritemi, po bëjmë, po. Po, ma kjo, unë me sa e pash, e kom analizu në shumë atë hudbe, pse pati je hun kaq të madhe. Sepse fjallët, kur i thu me bindje, me zemër, shumë dëpërtojnë. Ti nëse e manë hudben, veç me e kalu, sikur që e banë shumë fatkeqësisht, e lexojnë, që aty sa me kalu hudben, nuk prek në zemër. E nëse prek në zemër, ti ke arrit sukses. Nëse s'prek në zemër, e përshto mendoj që ajo hudbe ken shumë fjallë sinqerta, ken fjallë pi shpirtit, edhe pi mlefit akumulum. Jo pi mlefit akumulum, po mlefi nga brenga. Po. Alhamdulillah. E kthehemi pak gjithmonë kur du me diskutu që këtë më keqe, dhe di pse. Unë i përmejnë emrat e përveçëm, s'ka problem, ti mundesh mos mi përmejnë, është ai profesori Blerim Latifi, ai
islamofobi I cili kur si vjet kur ndodhi Sunny Hill festivalin, fillim, Po. dole tha, ja, kështu kena me përpëru, jo, sigur Taliban, jo, si asi. Sa filloj festivali, dole di Free Palestine. Edhe ti e pa të shkru, Po. edhe ti pa të postu t'i shka ti. Lidhe me këtë çështje. Ama qëre pa ta postu edhe për një hoqë. Po, se edhe I këta bone dy paralele. Po, dy paralele. Njani ke, qëre, për çdo njerja shumë me rëndësi me kom parimor. Parimor. Që Dua Lipa parimore. Po. Dua Lipa bën diçka e shajnë besimtar të thojza musliman. Apo e kritikojnë. Bën diçka që ti nesër si besimtar e liften. Edhe të kundërtën. Edhe pat atë ditë, po, ky shembull që e përmendet e që apostrofove, pa shkruaj që ditën e parë të festivalit, kjo është një goditje e rëndë për talibant. Këtë talibanizmin është përfaqës si primitivizëm. Po kur thojnë taliban dhe me primitiv. Një taliban tjeni, musliman tjeni primitiv. Edhe të nesërit, kjo e demantoj. Edhe e nxjerri flamurin e Palestinës, Free Palestine. Edhe nuk e di që ka reagu ma. Jo, së reagoj hiç. Ajo, okay. Që ka me reagu? Shuplak. Pat një hoqë, ditën e parë, tha Sunny Hill. Edhe ditën e dytë, dush me livdu. Dush se ka Free Palestine. E për shëta, qëre u kanë edhe, po, u kanë edhe një, I pata komentu një reperit, se dja e ka lecutësh. Më duket është kjo pika e 6. Edhe a I pa të shkrujt Sunny Hill, edhe këti hoqës I pa të shkrujt në koment. Abe, s'kini nevoj me e qujtë Sunny Hill, pse po e qujtë Sunny Hill? Qarit, përveç mlefit edhe revoltës, edhe ti bash sebeb, po, që ata kanë me ta sha të fejnë, kanë me ta sha Zotin, kanë me ta sha pejgamberin, pse diçka qenjt për tyne, jeti asha. Jeti asha, po. Ti folën përgjithësia, më mos folën me emra, po, e qartë. Po. Për çdo thash fillim, bënu parimor, se kur je parimor, ka marrë dita që për çdo parime ti ke mu shpërbly, kanë me çmu njerëzit. Po ti nëse nuk je parimor, atëherë bjen kontradikt me vetveten. Po. Edhe masnej, edhe në të ardhmen kjo ka me pas pasoja. Pse? Pse njerëzit, për të njerëzit s'keme kanë shumë I besueshëm, se për indron qëndrimet brenda 2 ditëve. Po, Ma jetin I vi. Po. Një postim që I ke postu thot kështu, nuk është problem që Ferro I rikthehet muzikës, sepse fundja nuk ka bë kufër, blasfemi, nuk ka dal nga feja. Problemi qëndron te disa musliman, të cilëve sigur duhet dikush me ua konfirmu bindjet që kanë për Zotin. Tua qetëson shpirtin, aha, me që filani ka fillu me namaz, jam në rrugë të mirë. Disa të tjere bëjnë për triumfalizëm, ka shi jo muslimanve, u udhëzu Ferro, Tate, Tajsani, e tjere, të cilët për hir të së vërtetës nuk janë profile që duhet ndjekur. Islami ka zbritur dhe është shtrirë mbi shtyllat e dijes, ikra, jo mbi shtyllat e muskujve. Po, këto. Po qëre, qëto poenta, këto musliman që vrapojnë pas sensacionalizmit, unë nuk jam psikolog, po me sa e kuptojon, për profileve tyne, sikur dikush ka nevoj me ja u konfirmu atyne bindjet. Ki parasysh, tash kjo e ka pranu fen, Tate. Po tate, dhe më thonë, ka diçka të kjo fe, dhe më mirë jam mëne. Po që tate nuk e pranu? Dhe më dalashja? Ose ka pranu në shkencëtarës? Jo, të shkencëtarë dalan ma vetë. Po, dhe më thonë, ne nuk kemi nevoj dikush me ne konfirmu bindje tonë. Se ne e bojmë për bindje tonë. Për dirisa ti jenë me një rrugë, ti ki bindje tua. Ti mund me pas dyshime, luhatje, ama të janë të vogla, atë rrugën kryesore, që ti a ke trasu vetës, kush nuk guxon ty me ta luhat. Kujtohet njerë mulla Zeka ka pas një ders. E vani tha, për Ramazan nuk kanë. Mleshin shumë xhamat atër. Mas I kindis. Edhe, ja pas ba, tha, o xhamata, I që bindje, tha kemi ne. Që parëmëndu që mbaj men, kam beta, dhe. Tha, ne kemi, tha, që si bindje,
Se që më ardha tash dikush, e më na thonë, o njerës, dhe më jam ledhë do shkencëtar, ma të mlajnë botë, E edhe di kishin këtë. konstatu se nuk ka zot. Dhe më thonë shkencëtar të kishin konstatu nuk ka zot. Qa bojmë na? Na krejt që me shkojmë shpe. E më e lanë spojnë Ramazan. Dhe më thonë, përse e shkrujtan? Nuk ka nevoj mu Tysoni, Ma këta i soni me ma bindë mu bindjen. Ferro, ose dikush tjetër, se po vjetë që më këtë që po i përmendi me emna konkret. Po, bindjet e mija s'ka nevoj, kërkush më i konfirmu. E që është. Apo, bindjet i konfirmon, e po do mu lidhë dhe me një hoqë tjetër, Lirisht. jeton në Austri, edhe Omeri, Omer Berisha, po, Omer Berisha, po, tha, ju ku më thonë do djemve, pse be djem po i këshur një këto videot në Irak, që po luftojnë. Po, Tha, hoqë, tha me na i rrit imanin. Jo, be, tha, kjo, tha, është emocion. Sot e këshur videon, nesër kur qolë sa pi gjumit, ka shku video, nuk ka emocion. qartë. Imani rritet me lexim. Që kjo, këtë për kufizimi i kësaj që për flasim, si temë që tash. Po, e qartë është. Nëse te e ki bindjen, a baj, a del, a hyn, sa njerës kanë hy, kanë dal. Edhe qa du të me bo? Me ndjek në si shambu, si modele, jobe, unë i kom bindjet e mija. A janë të mire, janë të këqia. Unë nuk dikon e për tjerve. Nëse unë e di që akum nuk kry, si bindje teme, kry këmë vetë. Po, për deri sa ti ma sil një argument ndryshe. Po, Apo, e qartë. sil më argumentin, po, flasim. Hajde që pezon aferën e kam shok, adi nuk kom idhë në ota, upton. Shumë mirë kishujt, s'ka bo kufër. Nëse Fero udhëzohet në islam, Fero ka fitu. Po, Nëse del për islamit, Fero ka hump. O po po, kupton. de. Nuone jam xhami, o vëlla, bindje, me bindje ku mortu, jo pse baba em është musliman. Ose Haxhi Shaqiri, ose Haxhi, ai të marrë vesh. Po, Këtë është e bindja, o kupton. Nuk mundet me këta isoni mu me ma shtu bindje nëse më ma ullë bindje. Shumë pajtona me Së pëllam, unë mendoj se që atën punon në mvedia, nuk e kanë bindjen kështu, dvullast. Dvullast. Edhe për çdo ta lypin konfirmim. Pa, po. E ka pranua. Pa, Do mirë jam ne. Mirë kokshna. Mirë kështë. Shkoj me postimin e radhës. Shumë bet mira ekipo, u desh, sa ma shumë postime. Po, a di pse, jam të mërzit se te 7 qajna, a 11 vit që i kam. Qëre, unë e shkruj që ato që menaj. Absolut. Qëre, unë nuk ka tabu. Aten. Edhe puna e secilit prej neve do të me ka në tilë. Do më thonë, mes me pas në tabu. Sepse nëse ne problemet i lam në tepe, s'kemi ba kur qa. Bravo. Nëse ne problemet nuk i debatojmë publikisht, Ti sjarojnë atje, e sin. po dhe, se do kështë edhe unë e kam dallash. Ka dhe. Që kom shkru dishka dallash. Shambull, dishka që ti nuk pajtosh. Edhe nesër, ma mira ti me më korrigju mu, së në mi pas bindje dallash. A që shumë është me më korrigju nëse nuk e di qëndrimin te. Po? E vërtet. Se ka pas raste kur njerëzit më kanë demantu. Bekim nuk ka kështu. A, kërkoj falje. Pa dhe, po. Postimi i radhës është kjo, njerëzit lakmojnë postet, madje edhe i xhelozojnë, njerëzit që mbajnë poste. Sepse postet nuk e shohin si një sprov nga Allahu, në të cilën mund dhe të falimentojnë. Kemi parë njerëz që kur kanë marrë status të lartë shoqëror, janë shëndruar në mendje mdhenj, arrogant, e kush i merr këto tipare e ka fundin e keq. Një këshill shumë e mirë. Tash jemi edhe në prag zgjedhjeve, edhe bash në kohë të duhur. Qëre. Që shka dhe njerë fillimi? Njerëzit lakmojnë postet, edhe i e xhelozojnë postet, ato që kanë poste. po. Po u knaq, ai Po, si u u knaq. direktor, ai ministër, e Kuna, kujti. që po. Mu njerë më thanë joni, abe, së më punoj, apo, gazetar në Po. kuvend, edhe njerëzit e perceptojnë se na knaqmi. Letha e kita ti me folë, tha, knaq që ty në kuvend, edin. Edhe, qëre, është problemi se të na, njerëzit kur folin për sprov, e përmenin veç fukarallëk. Apo, po, a i një men në hadith është se fukarallëk u qënë kufar, edin. Ama, me pasuri, shumë ma lehtë e fiton xhehenemi se me fukarallëk.
Pse? Kur ki pare, e ki Alkoholin më të mirë, më të shtrenjtë, femrat, po këtë këqia tash e kin në plom dorë, shumë lehtë i kemi bërë. Shumë lehtë, E po lumi ai që ka edhe unë musliman të mirë që japin edhe çdo të sadaka dhe japin shifrat më dhaja. Edhe kjo është domethënë njerëzit sprovën e shohin vetë te fukaralluk. Jo te pasuria, jo te fama, te posti. Edhe te posti, sidomos te posti. Unë mendoj që pikret varsive posti sa një më i keq që më të mendoj. E këtë ta flas me raste konkrete domethënë. Ka pas rast kur një ish kryeministër i Maqedonisë i ka tregu dojës tem. I ka thonë, sot isha kryeministër, i kisha 300 telefonata në ditë. Më shkarkun, nesërit i kisha 3 telefonata. Edhe këto tha shumë rane kom përjetu. Unë një ministër që pasi i ka përfundu mandati, do të shokët e tij e kanë shoqëru 24/7 se s'ka mujt me përballu humbjen e pushtetit. Se ka njerëz që dojnë parën, ka njerëz që dojnë famën, baraktarizmin. Po, ka njerëz që vujnë për pushtet, më lajmëron telefon me vet, me kry punë, menaxhu punë. Po, me menaxhu punë, domethënë, edhe sidomos ata që janë gjatë në pushtet, shumë rande përjetojnë kur e humbin pushtetin. Edhe çaj vjen një politikan i mas 15 vjetëve në pushtet, me vazhdu edhe matutje, më marrë me politikë të rinë fund tjetës. Ka është interesant në emër demokracisë. Në parlament që kanë orë me baston. Deputet. Është interesant në emër demokracisë. Demokracia është 4 vete dhe hajtë që të shpia, i të mërë, ose ndro. Jo, të punë e deputetit, të voton qytetarë, të voton. Jo, të deputetit, për këto lidejre, të cerë. Po. Ja kanë shku edhe Hosni Mubarak, Fidel Castro, Ama pushteti është shumë rrezikshme, sprov shumë e madhe, klumt ata që e përballojnë mirë këtë sprov, të mirët ata që jo, po kemi shumë raste që të na thojnë hyn film. Po valla. I do këtë vetja shumë i pushtetshëm, shumë i fortë. Harran ahiretin. E po. Çto e ke shujt shumë saktë, Allahu në të cilën mund edhe të falimentojnë. Po te? Se kjo jetë e shkurtër. E po, posti është i përkohshëm. E po, me një madhësia e bani iblisin, apo? E si pari keqë me një madhësia. Iblisi nuk rasejsh dhe pëse me në madhë. Pa dhe faraoni që është. Me një madhësia për mendimin ta më sa një ma i keqë më në mindodhe njëri. A faktikisht, fatkeqësisht, se s'po thëjmë ketë, ato që bëjnë poste po shëndronë me në... Qëro, në karierën teme si gazetar, gjatë për në gazetar, më ka ndodhë shpesh që mos me mujtë me marrë deklarat për nëj ministrit, për nëj politikani. Ja. Që kjo është e me një masi? Kam punizant, ja më në. Po, kom prit 2 javë që. Hajri, inshallah bëhet më mirë. Jo, seriosisht të kam këtë, se njerëzit e na veç fukarallëkën e shojnë si sprovat. A sprova më e madhe është nëse ki post. Më ka sprovu Allahu, thot, me fukarallëk. A keni ti të risot, dikon që ka pare, që është i pasër me thonë, më ka sprovu Allahu me pasëni. Jo, seriosisht, a keni? Ja. Apo? Rallë, veç du të më konë shumë muslimani mirë. Unë s'kom një për vetë. Me thonë, më ka sprovu Allahu me pushtet. Më ka sprovu Allahu me pushtet. E s'di që ka të bëjshtë. Po. Te ke po që vrapojnë të në mas pushtetit. Shumë e vërtet. A sprova më e madha që kjo? Po te? Se si djetin fraktit. Tap edhe shkoven që në ahiret. Ule, nuk e dia, nuk është folë shumë për që temë, më ndoj që nuk ka folë. Nuk ka folë, ja. Po? Nuk ka folë. Se bëdin fukara, ban sabër, fukara lëk, ban sabër. A du të mi thonë pushtetarit, ban sabër, bëhoj drejt, se mund është me vdek, i sprovumi e ma... Jo, mund është me vdek, po ti ke me vdek? I sprovumi e ma të tirë, bëhoj drejt. Që shka thonë, Gjamili Vogel, kjo dënja si ka me të kërkujt. Sa i kam vetë Hazreti Sulejmani. Bash. Ama, qëre, sa her kena shku na përvorime? Plot. A imaginon vetën gjënon se kor. Kor. Shkon që aty, të manja 2 ditë që ajo
Jo për çfarë 2 ditë. Një ditë, çfarë ditë? Buka, e ki pa. 20 minuta masi dvarosin të hungur buk. A ke pa të fatën, pa, qarkullan Facebook, të hangër buk të 20 minuta masi të kam varos. Do më thonë, qëre, të na, unë e kom shpinë banesën të jetoj të gjemja re në qajrë. Po. Edhe e i sadushi hoqja aty, e ka pas njëherë, ta s'pëdja e ka majtë në hudbe, në vore me komunia, tha e ke pa tha kurdes. Qatë moment i kurdes, thot nuk të përmenet më emni. Gjenazja. Hajde marrim gjenazën. Qite gjenazën atje. Po, hajde qojnë gjenazën me la. Shlojë kapni gjenazën. Harot emri. Ska më emën. Ja, u kry. Kujna i madh me emni? Atyne që bajnë vepra të mira. Që në këshush atje vërimin e që dy këngëtare që kishë dek, që ka dek në Bosnë. Po. Hajde Veshliqet, po. Do të kënë 150.000 njerës, në varim, po, jo, po e në kam, masi ka vdekaj, kam fillu njerëzit mu lemru të kalëzu vepra, sa vepra të mira kështë bo. Humane, sene, si ka publiku. Po, si ka publiku, korrekt. Interesant. Ama që masi ka vdek, njerëzit ja përmeni, ka nimu, ka bo. Lumaj për vetën, atë? Po, da, po. Se, e vërtetë. qëre, nuk i pët parja letë, atën. Edhe nëse ki, bile kur ki, ma botë. Qire më kujtohet, qire, shumë interesante, e maj men, kërë ku më dhanë zëqatin e parë. Atër, puna isha mirë, edhe më patëm letë parët me dhanë zëqat. Kjo mas ja pata njësë më falë. A beson që i pata ba parët, si janë kanë shumë parë, për qësë sa me dhanë zëqat. Se mos po jap. Edhe jo që i refuzoj po. Edhe më kujtohet i pata majt parët në xhep edhe më duke vetja që parët po më hajnë xhepin. Po. Edhe tashte lexojsha kategoritë ku na mi dhon se çaça. Edhe 2-3 hoxhallar këtu në Shkup i pata vetë, pata gjet në rast. Edhe mas po i shkova te një hoxh, që shkon këtë djali xhamati i tij. Edhe i thash, hoxh, a i ta kombi zëqati këti? A tha, po jepja. E të një adhash. Që me ratu shpirtin, aden. E kryta obligimi. Po, e kryta obligimi, ma hajke parja gjepen, aden. Ose njeri kun pas marrë do pare me kamat. Fakt, ju në konë kontrata. Po, s'ki pas qare. Po, janë konë pare, roga, 5-6 roga, që mi patën vunu në redi televizion. Fillim patën mi me kontrata me punu. Nuk ne edhan, 2 vjetë, 3 vjetë. Edhe i paditëm shpinë, në gjyqë, edhe avokati mi dha parë. Sham i kum pas, ajte, kushtimesh me thonë 1.000 euro, a i mi dha 1.700 euro. 700 kamata. 700 kamata, po. Edhe në faka, atër Isabegi e bëjshin në toaletin. Po, alhamdulillah. Atë këto, në të kokën. Po, di. Po i kalzej se këto në pare, nuk janë sadaka, kamate, po i kalzej kështë publikese. Po, da, po. Edhe dhash. Në fakatin. Zonën vendi kon. Po, ama pojentën e kur e kime bindja den edhe e jep ma lete. Do më nuk dhimet, ama kur e kime bindje. Kur nuk e kime bindje, munosh me gjithë finta, po. Hajde për i marrë në qëto pare, për i jap bërgjë dikon, që më së të më kapë zëqatja, vëde? E qartë. Ban 103 ka. Po. Postimi i radhës është kjo. E lexova një ajet kuranor për fjalën e parë që njeriu e thot kur futet në xhenet. E ajo është falëndërimi i takon Allahut që largoi brengat nga ne. Pastaj dietari e shpjegon duke thënë se për sa është në dunjë njeriu është plot me brenga nga më të ndryshmet. Brengat, gajlet, problemet. Dunjaja, të ngajt mas dunjas. Të ngajt mas dunjas. E shumë mirë i kështë shkujt. Qëre? Kur ti në xhenet rahat. Po më vjen shumë keq që nuk e kum shkrujt autorin. Shumë keq më vjen. Se shumë thanje madhështore, më dhe komenti madhështore, se thanje është Allah. Po komenti madhështore, edhe kur nalesh edhe analizon, psa gajle i ke pas shambull në të kalumën, në i dert, në i problem, që duka dog, rjeta ranë, edhe ke te i kalu. Po, e ke te i kalu. Unë e për shambull për vetin, një periud pa të met pa punë. Edhe lypsha punën e shto, një televizion tha, jo s'mujna, një televizion nuk më dashti për
qëndrimet e mia politike, si pas llogarisë tyne i pa dëshirueshëm për ata. S'prish unë. Në televizion tjetër dhe ja s'kemi tha parë, jemi tha krizë financiare, edhe ti e pa punë me nos qa me bë, tek me bë. Edhe brenda natës thirrin telefonat. Edhe kush thirr? Thirr sha magnati televiziv të rreth world. Thotë apo punon për ne. Po. Thirrin ja. Edhe është të kaluaj problemat. Te kalon me sabër. Po me sabër. Edhe shembull ka pas periudhë që ju më kanë të punu me një vend që nuk u kanë stabil, edhe brenda 2 muajve, unë punson edhe në kuvend, gazetar, me vendim, kam ju rikëthi që saj vendimi shumë interesant është, me vendim, edhe mas 2 muajve, konkuroj edhe zgjedhna dhe antari i bordit këshillit programor të radio televizionit me qënis. Kjo është punë që bord që e bëj me seanca shkojmë aty. Për 2 muaj, që të Allah, që të ndryshon gjendje, kështu për 360 shkallë, edhe për të mirë. Edhe, po kthejnë atë kjo punë e vendimit, 2015, kur u themelu Anadolu, agjensia turke e lajmeve, Anadolu Agence, merr një ofertë. Edhe, thamë bekim, disa njerëz, drejtori, tha, më kanë rekomandu të ne, tha, po vjen me punu, oferta e shumë e mirë. Edhe financiare, po dhe prestigji. Atër isha në radio të punu, këtë kime punu për një gjigant. Agjensia turke e lajmeve, shtetërore. Edhe thash, po ka marrë. Unë isha i paluaqë, thash, po ka marrë. Në atë kohë isha me punë në radio televizion, me vendem. Edhe e lash vendimin, prisha vendimin, edhe disa komente kom pas për njerëzve, pse bekim po shkon, mos shko, këtu ma pak pare, ama jemi vendim, je i sigur. Thësha, po mirë be njerëz, po këtu e kam vendin e sigur, punën e sigur, ama jetën kush po ma garantan. A je i sigur që mas një vjetë e keme konë gjallë. E du me thonë që kjo puna me vendim, përveç që i ban njerëzit dembela, ku mbarë vendimin, edhe rahatona, e kini farë zonet komforti që aty me 400 euro rok, 500 euro rok, zonet komforti, nuk des për buk, ama përparim zero. Përparim zero. Edhe, du me thonë, e lem vendimin, mos e këtu i sigurt, po jetën kush po të garanton? A do t'jem gjallë mas një vjetë? Jo mas një vjetë, mas një javë. Edhe nësot i shojmë njerëzit gjallë, nesër gjënohës e shkojmë. Ama shkon me vendim. Ama këtë punën e vendimit e bojnë ma shumë, vrapojnë mas vendimit do njerëz që nuk kanë vetë besem. Pse janë, nuk janë, do më thonë ata nuk e llogaritin veten që janë konkurrent të tregun e punës. Ti, nëse je, ki vetë besim, beson në fësi tua, po, ti thu, po, okej, nesëm më largojnë këto pi pune, unë gjoj pun tjetër. Apo? Shumë vërtet. Postimi i radhës është interesant, që du me bot madhe. Mafjash kanë me në rej, po. Ja, be, në të dërë. Mafjash? Kështu ki shkruj. Në Ballkan, sidomos ndër shqiptarët, maqedonasit dhe serbët, shumë kriminal dhe hajdut shfaqen fetar. Shpesh e përmendin Allahun, Muhamedin a.s. ose mbajnë një kryq të madh në qafë dhe bëjnë bamirësi. Nuk jam psikolog, por ama mendoj se punon nën vedia e tyre, sigur e shpjegon Thomas Harris, te unë jam okej, ti je okej. Ose është një tentativ me korruptu Zotin, të paktën ashtu ata mendojnë. Interesant është kjo, po. She hadithe, po ston, a është i njohur si narkodiler, kupton? Ose e tjerë, ti morë vesh. Qëre, ata ani pse bojnë pun klika? Po. Dhe, qëre, është një thonje, një mendimtar francez ka thonë, edhe
sikur mos të ekzistonte Zoti, edhe sikur mos, se ai konfirmon ekzistimin e Zotit, edhe sikur mos të ekzistonte Zoti, njerëzit do ta kishin krijuar një. Të se di fetarisht ta qëndron kjo thënie, po nëse analizon fell, do të thonë na në vedije kemi nevojë për Zot. E qartë. Edhe këto që bojnë vepra tilla, që bojnë kryq të madh dhe bojnë vepra të plika ose poston ditë ajete edhe shkon në xhami. Unë mendoj që këta nën vedije punon nën vedia e tyne, se qëre ajo kriza shpirtënore e prek secili njeri. Edhe këto, sidomos këto që e kanë vdekën afër. Secili njeri synon me gjetë rahati shpirtënore. Secili njeri. Unë mendoj që edhe këta njerëz, sikur të kishin pas mundësi me punu dikush me ta, bëvë ki I lajnë edhe punë të këqia. Dhe bon ma të mirë, Milo. Bon ma të mirë, po. Ka Siç e raste ka thënë tilla pejgamberi. plot. Po, ama ata që bojnë kështu edhe, ama ka dhe tillë që manipulojnë. Po, edhe manipulojnë, edhe mundohen ata me e korruptu Zotin. Kjo nuk dhes, ki parasysh, kjo nuk dhes, ama tentativa e tyne është me korruptu Zotin. Pse? Se që, unë e po shkon xhami, do të thonë, nuk kam nuk jam unë bashkë edhe I keq edhe kriminal, edhe. Ka dhe ma falë Zoti mu, se unë postoj hadith dhe postoj ajete. Edhe kjo më shumë landë për qëto psikologët, aten? Ata ndoshta kishin ditë me definu pak më mirë, me I dhoni një përkufizim shkencor të kësaj, ama na si lajek I komentojmë zhvillimet, aten, se neve na vret kjo. Ndoj si shumë mirë si fenomen, aten. Po, si fenomen e këtë cek shumë mirë kryqin, o tonë se unë ceka që shumë fillim që edhe të muslimant, të marrësh, për shembull nëse e shes serialin El Chapo, edhe Narkosin, unë I kum po këtë epizodat, shumë shfaqet kisha katolike aty, kryqi, prifti. Domethënë ata janë konë shumë të lidhë me kishën. El Chapo para se me dal, hin kish, hin kish, në çdo epizod e ki tu dal për kish. Unë filmin nuk e kum po ja di biografin, kum lezu për biografinë e tij. Ai ka qenë njeri një pej bamirësve më të mëdhaj. Edhe Pablo Escobari, po. Që një bota. Bamirësve, po. Për Pablo Escobar, për Escobar. Ai ka qenë një pej bamirësve më të mëdhaj që një bota. Domethënë, edhe aksionin policor kur e kanë bërë për arrestimin e tij, ata kanë pas shumë telashe me faktin se për kur kanë pas aksionin, populli e kanë mbrojt. Pse u kanë për ta njëri shumë I mirë, shumë bamirës. El Chapo, pse ka ekzekutu, pse ka masakru njerëz në to qelit e tij në shtëpi. E ka lënë njerëz me pa prindër jetima, sen, edhe. Qëre, njerëzit nuk e din këtë. Nuk e din këtë. Që ka thonë edhe, ma qëre, e ka thonë populli mu, se so mu stjeki me drejta, ma faraonin e mbush barkun. Qartë. Që ka? Fetaria më fjashme, që kjo pra, shumë mirë edhe sqaru. Ama kjo veç në Ballkan ndodh kjo. Edhe në Rusi ndodh ndodh. Nuk e di pse, të shumë. Qëre, ama unë mendoj që edhe populli ka fajt, shembull, tash njerëzit që kanë shku në xhami më herët se na kallzojnë përpara shembull, tipa tillë s'kan në xhami. Si ka bë muhabet kërkosh. Tash pi u bëj muhabet, po I shqetësojmë. Po ju thurim lavde. Kjo është e keqja. Keqja vjen pite na mas pari, se na nuk kena guximin me I distancu këta njerëz. Me thonë, ti, duke ki venin në xhami, ti pa kërë, aden. Pe jam në stajmë. Po dhe, bile ka i herë edhe në saft par. Ama jo qëre, është rasti... Po, është rasti edhe Duhet mu diskutu kjo. është edhe rastin në historinë e pejgamberit kur ka pranu Islamin njëri prej asaj Paris kurajshve, apo tash s'po di cili është. Edhe ilustrativisht kur ka shku në mexhliset pejgamberit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë çore ti rreç atë me hartin rend parë, në grupin e parë, ka po shumë e kalu. Ti sa damin e ke bë neve, tash po do me njerë në saft parë, nuk shkon kjo punë. Se di, a Ebu Dhehri, që ngjarja është shumë e popularizuar në historinë islame, ka qenë cup, mafiash, vjedhës, karavanet I ka vjedhë, dhe më thonë, është gangster o kon kriminal,
Edhe kur hip në atë murin, s'pe din ngjarën se jam hoç, kur hip në atë murin e dëgjon një besimtar tu fal kur thot a ka ardhur koha me u kthi Allahu. A, e di si rast, po. Si rast, po. Edhe çajo e prek në zemër, i leket punë tek xhia. Po. Mas disa viteve bot imam i Qabës, dietar i madh. Ama ka punuaj. Çao kon pendim i sinqert. Qëre, se cili njeri në bot, besoj, mendoj që ka qef me jetu në paqë, në harmoni. Manda, Po. Ajo jetë i stresit, po vallahi. Kur se do atje. jo. Shkoj me postimin e radhës, ku keni postu kështu. Allahu është krijues i rrethanave. Gjërat mund të ndryshojnë brenda natës, edhe atëherë kur njeriu ka humbur të gjithë shpresat. Njëjtë edhe me prepotentën, kur mendojnë se janë të paprekshëm. Allahu brenda natës krijon një ambient kundër tyre. Shkon pëlqen. E po, apo, Allahu është krijues i rrethanave. Ata përmenda pak më rreth rast. Po, Shumë pa punë, për një herë, u bo dy janë punë. ndryshime. Po, po, dy janë ndryshime. këtë kemi kanë një qësi rasti. Brenda natës, apo. Po. Edhe brenda natës i kemi pa njerëzit e fuqishëm që shfundosen. Brenda natës, apo. Shembull, kur u çliru Kosova në 99. Se kam shumë familjarë atje, apo. Se me periudhë jam kosovar. Laç. Edhe shembull, 98-ën ishte larg mendje se Kosova ka mu çliru. Edhe u çliru brenda natës. Brenda natës. Apo? Brenda natës. U rrimur Prishtina. Po. Siria. Ra regjimi i Asadit brenda natës. Rasti freskët. Po. Kërkon më shka më larg. Po. Edhe tash edhe fundosja e njerëzve tillë brenda natës bëhet. Po. Do të thonë që na do të mi bë sebepët që mi meritu rrethanat brenda natës. Sepse pa i bë sebepët që shkime shpresu ndryshim. Edhe për të mirë edhe për të keq. Që shpreson ti me avansu në punë, karrierë, në biznes, nëse ti nuk i bë rrethanat, nëse nuk krijon sebepet për përparim. Dhe ka njerë me ne që kjo puna e kur flasim pak për rrezikun, duhet pak mu definu pak më qartë kuptimin e asaj që njerëzit me e di që po Allah është furnizues, ama ti dush mi bë sebepet. Dhe pash dje shkruajta një status që kur ma mirë nuk kina jetu, na sot, një qift sot, me rogë mesatari jeton më mirë se një mbret i shekullit 18-19. Në vërtet. Edhe njani më shkruajtin privat, a mëse letha me fe. Dhe tha se dhe nuk lidhet akrit me fe, se tash nuk lidhet me fe, ama dhe lidhet me fe. Ti mund është mi ba sebepet, ama mund është mës me pas bereqet, apo? Po, vallahi. Pse duke kirë stallat. Ama edhe pa i ba sebepet, me shpresu, është pak Po. që mund është me shpresu gjenetin, ti pa ba vepra. Po, vepra. Ka kërshminë s'ka xhenet. Apo? Që kjo është e fundit që kena me diskutu, për postimeve, ama e fresta si rast. Dhe me thonë s'ka asë një javë, për kjo të ka motivu me postu, të ka inspiru kjo ngjarja e Fatmir Shehollit ati, spionit Kosovës për Serbinë, që e Burgos arrestuar. E ki shkujt kështu, gjithmonë kam rezervë ndaj atyre që janë shumë patriot ose shumë fetar. Rasti me këtë spionin sot mi konfirmoj bindjet. Kur shoh tipat e tillë, gjithë më kujtohet thënia e Shakespeare-it, diçka është kalbër në shtetin e Danimarkës. Që Shakespeare u tot me fol për mbretin e vet. Që vetëm u tot me fol për mbretin e vet edhe e ka përmend Danimarkën, në fakt për mbretin e vet e ka pas. Ama disha është e kalbër këtu atë. Edhe seriozisht shumë kam rezerva për shumë patriotizëm edhe shumë fetari. Edhe për shumë fetari se edhe me fe najna mesatar, edhe fen do të me shpreh mesatarisht, po. Po edhe patriotizmi mesatarisht. E qëre kë me Shqiponja, me UÇK-ja, me televizione, me sane, dul shpioni servisat. Edhe kom shumë rezerva për tipat. Se li pse, do këtë diqa nuk ka mirë edhe... Qëka sa është në regull? Disha nuk ka në regull dhe kjo ka nevoj me
me nxjerr shumë sipërfaqe ata, den. Masi man urla, ka diçka këtu. Po, ka diçka, den, me shumë qartë, simptomatike kjo. Po, qartë. Edhe çaj tipi I du lemri. unë mendoj që edhe kjo puna, edhe kum shkrujt edhe me gjetë ato komentet edhe statuset, unë kum shkruaj shembull edhe për çet grupin e Deçanit. Unë shumë dyshoj që edhe këta në shpionat servis. Ndoshta këta antartë direkt jo, Ose ndoshta me pavedije punojnë. ama dikush mrena, po. Sepse me lidh fen me kamp është ignorancë, goxha ignorancë e madhe. Pëtën, edhe shumë interesant ditë i komentova njëni, thash, jam ba, tha, katolik, jam këthy në shqiptari. Edhe, po e komentoj, thashone, nëse flasim për shqiptari, atëra i bje që feja e shqiptarëve, feja islame, pse? Pse kur janë kriju kombët, shqiptarë mas të madhe në kodë musliman. Po. Kombët, si shqiptarë për foli. Po. Para se mu kriju kombët, para se me kanë ashtë shqiptar, apo, kemi jetu në fise, edhe po, në nuk e muhojmë se kemi qenë krishter si shqiptar, soqëm, para 100 viteve, apo, ajo e dhanë historike, kush nuk e manë. Kush se më hanë. Po, ma feja është individuale. Që shumë është me dhanë, të jam këthy në kamp për diqa që ka lindë atje në Palestinë. Apo, Jesu Krishti, ku ka lindë Jesu Krishti? Betlehem, Palestinë. Betlehem. Në feja, edhe feja e krishterë, edhe feja islame, vjen për në lindje. Nuk kanë kur gjatë përbashkët me identitetin kombëtar. Me identitetin kombëtar, ne e dim që kombët janë kategori shumë e vëshme. Po. A feja, 2000 vjeçare, 1500 vjeçare. E tash këta që bojnë shumë zhurmë, edhe shkaktojnë përqarje, unë që ato i kom dyshimet e mija. Sepse feja është për ullje. Edhe është shumë interesant. Nuk kom lexu pe tyne, dikush me thonë, që kjo është pak simptomatike, me thonë, qëre, unë e kom pranu fejnë katolike, sepse kum gjetë paqe shpirtërore. E kom lexu ç'kit argument. Jo, paqe shpirtërore, fjalët e Jesu Krishtit kanë diku te unë, mesazhi i Jesu Krishtit kanë diku te unë. Po, edhe kjo është, okay. E ki me bindje, po, te abdorën, e ki me bindje, pse e ke lexu Biblën, paqë, mëshirë, Jesu Krishti, edhe mbulë diqa. Edhe aty jemi okay. Apo, se na shqiptar, ka musliman, katolik edhe ortodoks. S'është problem. Edhe nësi musliman, bële kemi obligim mi respektu bindjet fetare tjetër, po, okay. Ama me vesh këto, me petkun e kombëtaris, edhe me ngjall debate, se ju jeni tradhtar, ju jeni aziatik, ju nuk jeni shqiptar, dhe më thonë, këtu është ajo që mu më së shumë ti mbon me dyshu se këta të pagum për qarqeve anti-shqiptare. Me shkaktu përqamje brenda popullit shqiptar, i cili përkundër që ka trife, asë njerë s'ka luftu me zveti. Po, valla. Kur s'ka pas konflikt, kur këne jetu në harmonive, po, valla, po. Edhe që ndohet është, dikush mundohet qëtu me fut një shkëndije cila ka me bazjarë. Duhet mi hetu. Prokuroria mësi. Pa dyshim. Bekim, një gjë që bërma dorën, që ta dorën, bërma. Jenë ndër gazetarët e vetëm të rallë, ndoshta edhe i vetmi, të cilët e kin ngrit zonën dhe je solidarizu me kolekte tu palestines, që të cilët shumë gazetarë janë vra në Palestinë. Mizerisht janë vra, djemë 3 që kanë shku me dhonë lajme, me informu po botën. Ajo që më irriton mu, gazetarë shqiptarët hiç, asë një solidarizim. Rallë. E kur e pashti atë Anas Sherifin, Allah më shërof që i kështë postu edhe të tjertë, kolektu të Al Jazeerës, mu po qefi, tash kam ja dhënë dorën në podcast bekës. Klumt. E po tash. Jo, a di që kam revolton mu, Ku janë shoqatat e grave, sa gra, sa femra janë vra në Gaza, me bomba për mikrije, janë bot copa.
Kur kush zoni nuk e ngrit. Po flas për shqiptar gjithmonë, se jena pjesë e këtij populli. Ku janë shoqatat e kafshëve, të cilët kur ndodh Kurban Bajrami e ngrisin zonin, nuk bën delet me i presë gjënat janë kafsh. Po edhe në Gaza disa çeni sa maca sa u ka mbyt duke fuk Izraeli bomba. Ku janë këto shoqata shumë dyftërsi e madhe, a kupton? Edhe shoqatat e gazetarëve askund zoni nuk ju dëgju. Përpos disa individ sigur vllau jon Bekim Laçi, i cili është gazetar me përvojë, ose trall gazetar shqiptar të cilët kanë reagu. Janë solidarizu. Po tash, dikush se di be, seriozisht nuk e di pse, cilat janë motivet e tyre nuk e di. Tash më vet pse nuk e bojnë nuk e di. Seriozisht nuk e di. Ama njerëzore është mu solidarizu. Njerëzore është me të dhimt dikush që vritet në mënyrë mizore. Aq më shumë kura gazetar. Apo? Gazetari nuk Liria bën e më prej. shprehjes, po. Kujtohen protestat për Charlie Hebdo në Francë. Kapshin. Liria e shprehjes, liria e mendimit, liria. Këtë jemi në rregull, po mos kemi standarde dyfishta. Edhe neve duhet më ndodhim se cili njeri që i vritet mizorisht, kudo kohë në botë. A në Uganda, a në Ukrainë, a në Palestina, a në Kosova. Nuk duhet me pas standarde dyfishta. A për motivet, pse e bajmë, pse nuk e ngritin zonin, pse nuk flasim, pse... Nuk e di, sinqerisht. Le t'ju mbesin ndërgjegjen e tyre. Po, se cili njeri. Njëherë më pat ba, për para shkrujsha tekste autoriali, bëtësha me një gazet këto, edhe kam pas edhe mesazhe politike. Edhe më pat ba një anë i tha, pse shkruan? Edhe thësha, shkruj që ku të bi natë me flet, ta kom dërgjegjen e qetë dhe të bit flet, thamë që se detyra jonë është me shkrujt. Që ku të bi me flet me më zonë qume. Dhe në ke kry një punë dhe bjan flet. Nëse të hanë dërgjegja, s'keme mujtë edhe gjume bo. Lumt. Ama është një, kum pas postu një, tha, kush je ti, kur askush nuk të shikon. E që kjo është sa një ma i keqë. Kur mshel është ti vetë në shpi, kur je vetë me 4 mure, edhe i thu vetës kush jam une. Kush je ti, ha? Qash, kush nuk ka këto? Nuk ka të pakër kush. A je ky, a je filani, a je fisteki, a je aj që donë me shprej solidarizimin Palestinë, po nuk e banë, pëse nuk gudzane, se s'ja u di arsijet, seriozisht nuk ja u di arsijet. A unë nuk kam tabu. Nuk kam tabu. Dhe s'gudzojnë me pas tabu. Po. Drejt, po mërë parasysh, është muslimana, s'është. Po jo. Mos kam pas tabu edhe për Ukrajinën. Po. Nuk kam tabu asë për Palestinën. Po. Duhet me qeni drejt e fair duhet me ka. Bekim, ishte vërtet kënaqësi që e majtëm këtë podcast, edhe inshallah këna me majtë edhe radhave tjera. Inshallah. Mi do pak me ndimet. Qire, unë për shembull, edhe na i rasti me bubrecin kur ka shku Po. me shu ujin, apo kur i ka thonë Me shu zjarmin e me Ibrahimit. shu zjarin Ibrahimit e Ibrahimit alayhis salam ka thonë unë du veç me dëshmu se me kanë jam, se bubrec nuk me kontribu. Edhe për çatonë edhe në këshill programor të Radio Televizionit Maqanis fola thash. Kur edhe në rendite pika për Eurovisionin, a duhet Maqania me marr pjesë në Eurovision, se patëm shumë kërkesa që Maqania me marr pjesë në Eurovision. Se ne jemi organizator, si këshill programor. Unë thash jam kundër, edhe do të më bojkotu nga shkakoj pjesëmarrje së Izraelit në atë Eurovision. Të lumt. Se këtë bota perëndimore ka ngrit zonin, do thotë po kërkojnë nëse nuk përjashtohet Izraeli, shtetet si Franca, Italia me bojkotu, edhe njëjtë si që kanë vepru bota perëndimore edhe ndaj Rusisë kur e përjashtun edhe për Eurovisionit, edhe për kampionatit botëror në futboll, FIFA. Gjithë shkojt. Po. Edhe kjo është ai mesazhi që na duhet me përçu. Me kallëzu me kanë jemi në momente kritike. Unë e di se ndoshta edhe do të më kishin bivotu ata 12 antar tjerë, pa ajo ka pak rëndësi. Kryetëra ti e ke dhënë mesazhin. Ajo që ka rëndësi është
mesazhi. Si bubreci me ujtin. Si bubreci me ujtin, po. Edhe fatmirësisht nuk kam e marrë pjesë si vjet. Edhe pse unë kam rezervat mia edhe ndaj çështje tjera për Eurovisionin si garë, po kryesorja në këtë moment është puna me bëna presion. Presion që mu ndal tortura ndaj një populli të pafajshëm. Ndaj, ave krejt botat është, pa edhe Kloppin, edhe Guardiolën, edhe Ronaldon, edhe Dua Lipën, ç'a po breti? Na si shtet, si Maqedoni, unë ju them dhe herë dhe shokëve, abe na si shtet, si Maqedoni, nuk kontribojmë edhe nuk mujna me bë presion. Ne as armë nuk shesim. Me kur gjo nuk bojmë, ne parënseshëm. S'na vetë kërkush. Ne jemi një pik në glob, jemi një pik në qanë, një parënseshëm si shtet, edhe na dhe Shqipnia dhe Kosova. Po na mujna me ngrit zanin. Me dhoni kontribut vogël. Po me dhoni kontribut vogël, për çfarë me këto? Po, dhe po. Beko, faleminderit shumë vëlla. Faleminderit për ftesën, edhe nuk mujta me të refuzua dhe pse unë nuk e llogares veten që jam njeri që muj më ullë edhe me fol për veten, ç'a bëj tek bëj, se nuk e shoh veten tillë, unë e shoh veten në pozitën tonë, me parashtu pyetje, Po faleminderit që ke menduar që muj me fol diçka. Alhamdulillah, valla ishte kënaqësi, jam kënaqur. Besoj që edhe shikuesit e ne shihemi javën e ardhshme. Selam aleikum.